Ju përshëndesim nga kuzhina jon, pranvisat të cilat janë çuar, kanë bërë gati përbërësit ndoshta, po na presim për të gatuar së bashku me Katerinën. Sigurisht. Përshëndetje dhe premeje të dashura Anvisa, siç e shikoni, ne jemi bërë gati këtu me Nikin për të përcjellë recetën e ditës. Dhe ka menduar për sot një tort me fruta. Është diçka dhe kjo e veçantë. Festine. Ç'është e vërteta, dje që dola pash pafundsi frutash, edhe mendova që pse jo, për dhe Anvisat duke parë në treg fruta, të cilat në një moment mund të gjesh edhe me çmim të lirë, sidomos në darkë, kur mbyllen tregjet, frutat i gjen shumë të lira. Ose na mbeten disa për shkakun që janë kështu shumë për të konsumuar. Konsumuar kështu të freskët dhe i shfrytëzojmë në për të përgatitur një e mendova si tort, sepse do të bëhet si shtresa. Atëherë pa humbur kohë themi përbërësit që do të na duhen për të përgatitur këtë recetë. Dhe do të na duhen 4 kokra vezë, me që i kemi këtu në fillim, 2 gota gjysë mill që frihet vetë, 1 gotë ujë sode, 1 gotë sheqer, 1 vanile, 2 lugë mjaltë, 2 portokale, njërën e kemi në feta, një tjetër e kemi të ndarë në këto masat, rreth 600-700 gram fruta, sa më shumë të kemi aqë ma e mirë dhe me shishme bëjt, që do t'jenë banane, pjeshkë, çfarë fruta është gjenë, nuk është fruta të ndryshme, kajsi banane, mollë, të ndryshme. Unë kam një miks frutash. Gjarë do të përdorim 200 gram, 100 do të na duhet për të pregatitur tek masa e brumit, dhe 100 gram të tjera do të na duhet për të karamelizuar frutat. Fruta do të karamelizuar? Po, do të karamelizuar pa tjetër. Një lugë të gjelës kanelë, edhe 2 lukë sheqerë, që këto do të na duhen së bashku me mjaltin për të treguar, do të thëmë për të karamelizuar frutat. Do i treguim hap pas hapi dhe do të shikoni se si pregatitet. Në fillim fare, ashtu si që thash, do të karamelizoj fetat e portokalli, do të treguim këtu si bëhet, pra vendosim. Dhe pisa e bumit, pëse besoj, është më se normalet të mësojnë Anvisat me hedhjen e përbërësve duke i trazuar me atë raksin e vezës, dhe duke kryuar atë brumin e një torte. Gjysmën e sheqerit. Gjysmën e dhe. Do të presim që të ndryshojnë ngjyrë bashkë me... Me gjalpin. Duke ndimuar pak gjalpin. Pak që të ndimojnë këto portokalet, për të bërë një karamelizim të lehtë. Nuk është se do bëjmë dojnë diçka të madhe, sepse këto do të pastaj do të kalojnë në... Kjo da ngjyra ngjyra, një tort me ngjyra. Lutem Niki, mund të marrë një lugë këtu, sepse më duhet ose dhe pirun. Ti marrim të dyja që ti kemi. Pra, bëhet ky karamelizimi i lehtë i portokalleve. Ndërkohë që po bëhen këto, që mos të marrim, do me thënë të presim, të na bëhen gati. Po, fillojmë me përzirin e brumit. Që bëhet në këtë mënyrë? Dhe që Katerina nuk përdor atë raksin elektrik për përgatitjen e... Jo, i bëjmë më praktike, më praktikitet. Po, sepse jo të gjithë e kanë në shpjatë. Kështu që ne uvim në ndim dhe Anvisave që nuk e kanë, ta përdorin, ta bëjmë kështu. Pra, i përzije. Dheri sa të ndim që sheqeri është tretur pak sa. Ta vendosim dhe këtu që... Në të mënyrë që... Ne pastaj vazhdojmë me përzirjen e të dyjave, duke hedhëm... Kemi shkrirë gjalpin, e kemi lën të ftohet. 100 gram ishte atë? 100 gram, 100 gram tjetër, po. Me që nëse kemi këto tenxhere ngati, hedhë të pjesën që një portokale... Dhe banane? Dhe banane, e kam prerë në copë të vogla, kubik të vogla, të kuj gjalpi, të bëhet dhe kjo një karamelizim i lehtë si i portokaleve. E kuptoj, tani këtë proces në të vazhdojmë së bashku duke shtuar edhe mjelin, po ndoshta kur të rikthehemi për të parë dhe Anvisat mënyrën e... hedhjes. Ndërkohë, Niki, nuk do të kemi kohë që të bënim vetëm shtresën e portokalleve? Mirë atëre. Ani, dëgjoj, publiciteti është shumë i shkurtër, më thënë, është vetëm një minutë, në këtë mënyrë që në shkuputemi për t'i lënë hapësirë sponsorit tanë, rikëthemi shumë shpejt, pra. Kemi njësur me mjellin, hidhe dhe pak. Do hedhe vanile. Dhe ndërkohë, i bëjmë një për t'a situr mjellin. Është shumë e rëndësishme kjo pjesa e sitjes së mjellit, sepse e bën ato dhe më të imët, jo vetëm për ndonjë papastërti të mundshme, që nuk na ka rezultuar, por e bën më të butë dhe bën edhe vëllimin. Vëllimin, po. Kështu që është i domosdoshëm për të kaluar në sit, për të gjitha arsyet.
mbaroj, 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 dy gota e gjysmë. Pra, në masat që janë edhe në tabel. Okej. E trazojmë tani për të marrë dhe për të krijuar një masë homogjene, gjithë përbërësit me njëra tjetrën, duke krijuar një brumë. Ndërkohë, kthehemi këtu që të bëhet një brumë tamam, do të hedhim edhe ujë sode. Tani është kjo që i jep mundësinë. Për të na bërë shkrirjen. E shkrim dhe, po, është me gaz ujë sode, përmban sot brenda, nuk hedhim plur, jep këtë dhe nuk shtojmë as qumë, as kosë, as gjë, diçka do të thënë të lëngshme që mund të përdorim. Kjo është tamam për ta bërë, domethënë të bëhet një brumë tamam për kek. Atëre, tham këto portokalle, t'i kaluam në sheqer dhe në gjarp, i karamelizuam dhe i spërkatim tani me kanel. Sepse du t'jen si shtres e parë, portokallet, po, shtres e parë e tortës. Po, shtres e parë, kemi lyer dhe më përpara dhe tavën eve me gjarp, e kemi gati. Edhe brumi u bë fix fare, e pas ke përpunu shumë mirë. Ja ka marrë dorën e këti teli, po në mëson tani ta bërë kekun me kështu rahëzore. Tani, do të lëvë këto fruta, do t'i hedhin kështu. Pra kemi kështu portokallë për e në fruta dhe banane, dhe banane u karamelizuan dhe i hodhëm. Do t'i jepi trazuar tani? Po. I trazojmë dhe këto një herë mirë. Mbaroj dhe kjo procedur tani, ngellet për ta hedhur në tavë. Do t'a hedhim kështu si që është, dhe pas taj frutat. Do shikojmë procesin se si do të vazhdoj. Faleminderit Niki. Marim një spatul. Kemi atë marrisën. Se kemi një spatul të re të peskomës, që është shumë e fortë. Që ndimon dhe nuk lë as pak brumë kjo të shkojtë dëmë. Absolutisht, po është dhe... është ekonomike. Dhe kjo është quhet marrisë, faktikisht në kuzhinë, për ndërë të po. Marizë quhet? Pa marizë. Marizë, sepse ka shpik mariza. Ishte një ambisë shumë e mirë që gatuan ti. Dhe ishte shumë dhe ekonomike. Nuk lënte asgjë të shkonte dëm. Po. Dhe mendoj çfarë mariza e kuzhinës tonë. Çfarë mund të bënte ajo për të ardhur në ndihmë vetes së vet? Shpiku këtë shpatullën që e themi ose mariz. Sa mirë. Ndërkohë, e kemi thënë në të gjitha literatura se literatura e Katerinës vazhdon të konsolidohet dhe ndoshta së shpejti nuk kemi dhe librin e ri të saj të ashëm. Kemi kohë, do me thëmë për të treguar. Pas të tre botimin apo katër, Katerina? E botimi dytë ishte këj libri të fundit, por librat të tjerë që kanë dalë këshu pafunësisht. Pafunësisht. Dhe është gjithkohës në ledzim, është gjithkohës në studimet e fundit që dalin mbi recetat të ndryshme, mbi produkte, mbi kombinime, mbi gjithka që lidhet me gatimin, me ushqimin, për ta konsoliduar edhe vetën e saj, por edhe pse jo, mënyrën e saj të gatimit. Faleminderit, Niki, po e kemi përfunduar në një temperaturë 175-180 gradë, gjithmonë e kemi të ndezur furrën më përpara, dhe vendosim 30-35 minuta dhe kemi gati. Po me frutat? Prit, frutat është më mbrapa. A thamë që do bëhet tortë, torta bëhet me shtresa. Bëm shtresën e parë portokalli, shtresën e dytë, kjo do të vjetë në furrë. Kur dalë nga fura, do me thënë, do të bëjmë atë shtresën e fundit që do të vjetë edhe për servirje. Po deri atër, ne nuk do të rrim të presim. Po ne mund t'ja u themi pak Anvisa, më do bëj një përmbledhje tani të përbërësit, të tortës me... tortë me vanilje. Në fakt, tortë me vanilje, kur të lexojnë Anvisat në Balkani.com, do thonë vetëm vanilje pas ka kjo torta, por pas ka gjithë të ngjyra. Kështu që do t'i tregojmë që 2 gota e gjysëm e miell, 1 gotë sheqer, 1 gotë limon soda, 100 gram gjalp, 4 vezë, 1 bustin vanilje, 2 portokall, 1 moll, 2 pjeshk, 2 kajsi, 1 banane. Frutat janë zgjedhja jonë, ndoshta këto që janë më tepër në treg, por çfarë do lloj fruti mund të përdoret? Mund të jenë manasera, boronica, fruta. Nga më të ndryshmet, sa më shumë 5-6 lloj frutash të kemi, aq më mirë dhe aq më e shijshme bëhet. Pra, 1 lugë gjelle kanell, 2 lugë gjelle mjalt dhe 100 gram gjalp tjetër, pra për përgatitjen e frutave, për karamelizimin e tyre dhe për të dhënë aromë në pjesën tjetër të këtij. Këto janë që në ngellën, që ne nuk do t'i... Mu da të thuash me dy fjallë që do ndodhë tani me mjaltin, do t'i karamelizosh në tigana, po... Nëse kemi kuriozitet, sigurisht që e themi, nuk është një qka, pra lëmë tortën, është shumë e thjesht për të bërë. Atere, në tigana, do t'hedhim pjesën e tjetër të gjarpin, e lëmë që të shkri, edhe ndërkohë që kemi lënë edhe pak sheqer këtu, bëhet karamelizimi, sepse sheqeri e ndimon, më mbrapa shtojmë mjaltin, fillojmë përpunimin prap edhe me mjalt,
Në fund fare, pasi janë bërë gati që janë karamelizuar, i hedhim ke torta, dhe torta që do jetë eftot, nuk ka nevoj që tjetë plotësisht eftot, edhe pak shu. Po, ka fjene që mos nëzien bananet edhe frutat. Jo, ndërkohë që do të bëhet karamelizimi, ato do jenë formën, marë formën, dhe kështu që nuk ka nevoj, dhe në fund pasaj së përkatim me kanel. Me kanel. Dhe kemi gati fix për të konsumuar. Do të lëmë në frigorifer, apo do rrështu? Jo, nuk lihet në frigorifer, lihet në ambient të shpis dhe konsumohet kështu. Si që është. Gjithë të proces në të realizojmë pas fleshit informativ, ndërkohë që kemi dhe një tjetër recet, që recet dreke, receta e ditës e sot me që do të shoqëroj drekën tuaj. Në ndishtë një pas pak. Mbritëm në pjesën e dytë të këndit të gatimit në vilën tonë. Sigurisht që do të përfundojmë tortën me fruta, kemi mbetur në procesin e dytë, pasi ajo ka kaluar në pjekje, do të vendosim si për frutat apo jo Katerina. Frutat që do t'i karamelizojmë dhe do t'i regulojmë edhe me mjalt dhe kanel, përfundimisht. Ndërkohë jemi këtu ke receta e dytë, fërges me mish pule, kemi përzjedhur nga pjesët e kofshve që janë edhe më të buta, kanë vitaminën C, nuk është proteina që përmbanë gjoksi i pules, dhe është me but, prandaj e duam që të përdorim kryesisht këto kofsht e pules. Këtë recet, po. 4 racione. Ndërkohë, kemi 2 domate të prerën kubik të vegjel dhe 1 luk pure domate. 1 qep mesatare të grirë hollë. 1 gotë verë të bardhë. Piper të kuqë. Kri piper nuk diskutohet. Janë për gjitha gatimet. 3-4 luk vaj ulliri. Dhe këtu kemi djathë kaçkaval. Djathin kaçkaval të cilin e kam vendosur në ujë, sepse duhet më mbrapa që ta kalojnë në mil, dhe ti bëj një skuqje të lehtë, një kavërdisje të lehtë, për ta hedhur këtu tek fërgesa që do të pregatisë me mishin e pulës. Gjithashtu një koncentrat pule për t'i dhe një ekstra shije recetës tonë dhe 2 thelpin hudhër, që do t'i hedhë shtu të plota. Pajqyruar? Pajqyruar, dhe me pajqyruar thjesht duhet që të marim pak aromë, po jo që të arëndojnë. Prandaj i hedhë kështu si që janë të plota për t'i hequr më mbrapa. Filojmë direkt për t'a bërë që t'arim dhe kohën dhe mundësim për t'a treguar të përfunduar recetën. Pra hedhim vajin e ullirit. Më mbrapa. Kë djathi, Katerina, është për ta shoqëruar recetën, pra du të kalojnë në mje dhe da, po thjesht do t'i brënda fërgesës. Do t'i dhe brënda fërgesës. Në gjithë domatet. Mund të përdorin djathë të bardhë, po këtë djathi kaçkaval e bën edhe më të shishme. Edhe pse është pak më i kripur, e kemë vendosur në ujë, ndoshta dhe ka dhe këtë rol tjetër. Ujë luan tjetër rol. Ujë luan atë rolin që merë, du me thënë, zbutet dhe kalojt në mjellë dhe duham që të ruaj forma. Se nëse hedhim kështu të këfërgesa i shkrin. Pra ndaj e bëjë se duaj që të ruaj dhe formën që tjetë ashtu në kubik, si shtash. Pra i bëjmë një kavërdisje. Ndodhë në njëherë që nga që e lajmë këtë filet, ose mishin e pullën, sepse thash që nuk kam përdorur filetu, nga kërcet ujë, dhe që mos nga kërcas dhe të nga bëhet soba me pika, e spërkati me pak krip. Kjo ndikmon që mos të bëj ato spërkatje. Spërkatje, të da të zhurmër. Të janë disa truket vogla që luajnë rëndësi madhe në buzhin. Që të jemi afer. Ndërko, vendose dhe tiganin tjetër, me pra hodha aty rreth 3 luk vaj ulliri, një pothuaj se lashtu se duhet pregatis edhe djathin, ti bëj një kohësisht gati, që të kemi mundësi thash për të treguar të funduar. Një lukë më duhet të njëkit falenderit. Pra, atë që thash... Ka do të taurdisë të një qepa me gjithë domatet, të djathin me... Falenderit, Niki. Pra i përzim të marri mjellë nga të gjitha anët. Në kohë që merë temperaturë, e kalojmë atje. Vazhdojmë këtu. E këthejmë të marri në gjyrë. Të ndimoj me të dy lugët që të... Nuk që të janë dhe sopat të vogla... Janë sopat të vogla dhe bëhet shumë shpejt kjo si gatim. Pregatitet shumë shpejt. Jemi gati tani këtu që të shtojmë qepën. Dy thelpin të hudrës të cilat i kam të shtypura. I kemi këtu. Mund të mi japësh Niki, faleminderit. Dhe t'i largujmë prapa ato besë, sa të lëshojnë aromën. Po, në fund fare,
Ose dikush që i ka qef mund t'i konsumoj kështu, ato bëhen të buta dhe mund t'i konsumosh, nuk është se nuk konsumohen. Por ata që se kanë qef, unë thjesht duaj që fërgesa mos të marrë erën e rënd të hudrës, prandaj jetë kështu të plota. Pra ka vërdisim edhe qepën për 2-3 minuta. Shtojmë domaten edhe një lukë për, që kemi hedhur një lukë për e domate, faleminderit. I hedhim tani të gjitha, sepse nuk duam që të presim dhe kom, tani do të hedhim dhe verën. Dhe në çdo hedhje të verës, ne kemi thonë dhe kemi dëgjuar nga Katerina shpesh që të largohet plotësisht alkoli në mënyrë që të mos ne jap shije të hidhur gatimit. Verën mund ta shtonim edhe më përpara në momentin, do të thënë që hidhem qepën dhe këto, po dhe në këtë kohë nuk ka problem, është e njëjta gjë. Ajo që është e rëndësishme para se të shtojmë pak ujë, duhet ta lëmë që të avulloj alkooli atë që ju po, e thatni. Po. Që e kemi fiksuar tashmë edhe nga herët e mbarshme të gatimit, gjë që na bën shumë mirë, anvisave të reja e të vjetra, disa sekrete të vogla të gatimit. Ajo që s'na prish punën është që të hedhim këtë koncentratin, nuk bën dëm tek vera tani. Vin momenti këtu që të hedhim këto djathin kaçkavall. Hedhim kështu një nga një, duam të marrë atë ngjyrën e bukur dhe të marri të ruaj formën. Kjo është ideja që bëhet ky marinim në miell. Llogaritim të kemi nga 2-3 të tilla për racion. Po, për çdo racion mishi. Ndërkohë sa të dyja bëhen gati, Katerina, si thua, i hedhim një sy tortës? Po, duhet të ndërkohë që po bëhen këto. Edhe djathi. Po, sjell, besoj do të jetë pjeku me kohën që i lam në dispozicion. Një racion donte të dilte nga të gjera, por e kemi gati këtu. Shikojmë tani që edhe vera ka avulluar alkoolin, ka mbajtur. Këtu më vjen një herë shumë e mirë. Ah, që ka bërë. Sepse besoj se edhe deri këtu është për të konsumuar, është Niki, do ta vendosim aty. Do ta hapim këtë. Do ta hapim, po ta lëm 2 minuta sa të qetësohet, sa të përgatisë edhe këto frutat unë këtu. E kemi mundësinë për përgatitur dhe frutat. Tu tek pjesa e fërgesës shtojmë edhe këtë piperin e kuq, i jep një tjetër shije, aromë, plus që na merë dhe ngjyrën më të bukur. Që t'i kesh afër të gjitha mbi sop, po të sjell edhe frutat të ndryshme, të prera në copëza të vogla, pjeshkë, mandarina, banane, qershi, çfarë të kem dëshirë, besoj. Është tigani që neve më përpara përgatitëm ato frutat e tjera që i karamelizuam, më duhet ai gjallë piniki, ai sheqeri që na ka ngelur. Po. Faleminderit. Pak sheqer, duhet edhe mjalt, është një proces që të tjetë në fund të përgatitjes e tortës. Pra, edhe kemi përdorur sheqeri, 4 kokra vezë, 2 gota gjysëm jelë. Dhe mjaltin të kanë pra më vonë. Po, mjaltin më vonë. Për përgatitjen e këti e brumit, pra të cilën ne sollëm në tryes të pjekur, sepse përgatitëm në pjesën e parë për gjitha anvisat që nuk arritën ta kuptonin në recetën, po si edhe kanellën, Katerina, ta kisha ty afër. Pra përdorim 2 gota e gjysëm me miell, 4 kokra vezë, 2 gota sheqer, të cilat i përzihen mirë me rrahsen e vezëve, duke krijuar një masë konstante, një masë homogjene, duke e situr miellin paraprakisht mbi tasin ku kemi hedhur vezët edhe sheqerin. Më pas karamelizuam portokall të prerë në copëza të vogla së bashku me bananen, me pak sheqer, e hodhëm këtu te brumi. Hodhëm edhe gjalpin, mos haroni 100 gram të shkrirë, fillimisht e shkrim gjalpin dhe hodhëm në përzierjen me vezët edhe me sheqerin, që ka ndimoj për të që një masë e but, e trazuam mirë me këtë pjesën e karamelizimit të frutave, dhe e vendosëm për të pjekur, por para prakisht në shtresën e parë, do të shifni kur ta hapim, në shtresën e parë të tavës, vendosëm për të kaj të prira në disqe të cilat i karamelizua më parë në tigan, duke e vendosur si shtres mbajtëse të pjesës së brumit. Tani është, e kemi pjekur, e kemi mbi tryes, është momenti dhe rasti për të reguar procesin tjetër të shtresës së tretë, nëse i referohemi me shtresa, apo jo. Shumë mirë, Niki, e shpjegove, ta më mashtu si që duhet, të të presim 1-2 minuta që të bëhet kjo gati, ndërkohë që fërgesën,
është pothuajse është përfunduar, po? Është bërë gati, vetëm se atë që dua të shtoj këtu është sipas dëshirës mund të shtojmë edhe një spec të kuq djegës. Ah, përgjithësisht e duan pak pikante. Është sipas dëshirës, e them këtë sepse ka njerëz që kanë probleme me shëndetin dhe nuk duan që ta konsumojnë, por ata që dimër vjen apo mirë spec djegës, pra ata që e durojnë dhe nuk kanë probleme me shëndetin. Në gjak dhe shumë gjë e mirë dhe e shëndetshme për tu përdorur, por veç ata që kanë probleme që rekomandojnë nga doktori që mos të speci djegës. Ndërkohë që kjo është bërë gati, Niki, unë ndërkohë kam në një tort tjetër, pas kemi oriz. Jo, kam oriz, nuk është tort. Kësa radhe kam shumë mirë mënyrë tjetër për ta servirur prit mos e zërpam. Kjo është një mënyrë që mund ta servirim akoma edhe në tryezat tona familjare më në këtë mënyrë. Pra, vetëm e ke zirë orizin, Katerina, dhe ke vendosur në një tavë kepu. Në një formë, se cila mund të bëjë servirjen si pas dëshirës e vetë. Tani, e hedhim këtu në qëndër. Dhe pse jo, edhe kështu, parë të me thënë. Kjo është punë fantazie, si të thuash. Për ta sjellë ndryshe, në i drasë familjare. Faleminderit. Nuk po hedh më, është mjaftueshëm. Shumë bukur. E kemi serviruar ndryshe forgesën tonë me mishpule, shoqëruar dhe me oriz. Nuk do të hezitoja të shtoja edhe nga këto gjethet e dhjozmës, përveç se dhe i shkon, ta ndryshon. Ne jep shije aromë, kemi thënë këtë gjë. Edhe ngjyrë. Nuk po rëndoj, është normal. Pa. Tani, nëse doni të bëni një surprizë për përgatitjen e mishit të pulës dhe të orizit, ja mund ta shihni në këtë formë dhe do t'ju përgëzojnë për fantazinë tuaj. Ju mos thoni që e kemi parë te vila, pa problem, mendojeni kështu si gjën tuaj, si një kreativitet në kuzhinë. Ne po ju themi përbërësit, meqense shfaqet në ekran, fërgesë me mishpule, 4 racione, ju duhet mishpule. Zakonisht familjet mesatare janë prej 4 antarësh, 2 domate, 1 lukë gjelle pure domate, 1 lukë kafeshi, qerë, krip, piperi i zi, piperi kuq, 1 qep, 2 thelpinj hudhër, 1 gotë verë të bardhë, 1 koncentrat pule, 3-4 lukë gjelle vajulliri, 100 gram djath kaçkavall dhe 1 lukë gjelle me miell, ku copat kubikët e djathit kaçkavall do t'i vendosni fillimisht në ujë, më pas do t'i lyeni me miell për t'i skuqur, për t'i dhënë një ngjyrë dhe për t'i hedhur më pas tek fërgesa, ku kemi hedhur gjithë përbërësit me rraf, me qepën, me fillimisht me mishin e pulës ka urdisur pak, që po mundohesh të bësh, po mundohesh ta ulësh. Po, se ta ulësh temperaturën. Temperaturën, po thuaj se është bërë gati. Kjo ka lëshuar ato lëngjet, që lëngjet do të hinë dhe në brëndësitë të kekut. Do të përsitet nga i brumi i pjekur. Njaltin e hodhë. Luan dhe atë rolin e shërbetit kam hedhur, do të hedhe një pjesë në momentin e fundit. Pra, nuk duam dhe t'i zbusim plotësisht. Mund t'afrosh Niki, që t'kesh mund si pasaj edhe t'a hapim. T'a hapim, po. Ndërko, pritëmi nuk të hedhe në këtë pjesët e mjaltit. Që nga kanë gelu. Një tort me fruta, e shishme, verore, por edhe e shëndetshme që mund të hash pak më tepër se një tort pa fruta, për shumë, që ka më tepër sheqerë dhe kremë. Dhe këtu do të pëlqeja për të hedhur. Po i shkonë besoj dhe. Më përqenë, se plus që i e edhe në gjyrë. Në që dhe mbëlsire, është një erës që përdore dhe në recetat krypura dhe në recetat ëmbla dhe në ujë, Madja. Në ujë, në gjitha, këto, borziloku. Mund të hapësh, nuk ka problem dhe nëse do të na shumë. Ndërko që dhe kjo drasa, mund të servirim edhe. Po, në një drasë. Ja, se do... Na paska... Janë gjitur portokallës, të cilët janë të karamelizuar, janë me shqeqerë dhe shqeqeri të njitë, është në fund fare. Ndërko, shfaqet në ekran, vëndi ku të gjitha recetat i gjeni me foto, me përbërsi dhe me shpjegimi për katës të tyre. Balkanweb.com quhet, është rubrika gatimi, aty mund të gjeni të gjitha recetat e Katerinës, cilat vinë çdo ditë këtu në vilën tonë. Sigurisht, në gjeni dhe në YouTube, në faqen zyrtare të ekranit të News24. News24 Albania, klikoni pa fund për gjithçka që ju duhet.
informacione pa fund me lajme, emisionet e këtij ekrani, është rubrika ajo e gatimit, është Villa 24 me të gjitha rubrikat dhe të ftuarit e saj. Tani, na ka mbetur pak nuk e di pse na tava mundon së bashku me nuk e di pse na mundon, ndoshta do ta lëm kështu që të ftohet për të ulë temperaturën, por ja. E di që është shumë e nxehtë dhe ndoshta kjo të pengon ti për ta se ne kemi hapur këtë tavë dhe më përpara kur kemi përgatitur kekun tjetër me fruta. Kështu që ne po e lëm kështu, s'kemi çfarë të bëjmë Katerina. Jo, do ta lëm të ftohet, të ul temperaturën dhe nuk ka pse ta heqim sigurisht që ajo në momentin që këtu, po ne do tentojmë tani, nuk këtu e ka atë. Aty e ka sikletin. Po, sikletin, që duhet ta hapësh kështu. Atëre. Ja. Shikon? Doj, përdoru. Nuk do hikni fare nga ekrani pa e nxjerr këtë formë kështu, sepse e pengonte të gjithë bukurinë tava anësore. Dhe që mos na pengoj, po, ne do ta provojmë. Ashtu. Që të shikojmë se si është bërë të paktën. Mirë se dhe për ta vërtetuar që një kek, një tort është gatuar, mirë shihet brumi i brendshëm, sa i butë, sa i shishëm dhe... Bëhet një brumë si mafishe. Mirë. Niki, me dorë më mirë, se me pyrru e këshu nuk jam... E ke qarë, e ke shumë të mirë. Në të falenderoj, të aprovoj dhe unë? Shumë i shishëm. Me ngjyra, me fruta, në të ambyllim në urgjent, sepse jemi shumë vonë, duke i falenderuar të gjithë shikuesit dhe anvisat që nga kanë ndjekur për ditën e sot, me shihemi nesër, Katerina, miru pafshim, nga guzhina, shihemi në pjesën e tretë së bashku. Naturalisht, FAB, ujë natural oligomineral, prej burimeve të shënë mërisë.